Tani, të gjithë ishit të interesuar të dinit reagimin e Luizit për flokët e mia. E pyesim bashkë. Luiz, tani të pëlqyen flokët e mia sot? Se s'më the asgjë. Kur e ke lënë? Për mi bo. Ja, e shikoni? A të pëlqyen flokët që i kam çelur pak, nëse e bëre. Flokët pra. Ndizë dritën, ja. E shikon? Ha, si të duken? Flame. Ja, ça, ça ta pysësh këtë, më thonë ju Po më. ama, të tallë, si të bëm? E kam seriozisht. A më thuj të pëlqejnë apo jo, lëri. Ama qa, se që i të tallë, më Po ti ça do ndryshime ekstreme se se kuptoj. Ë? Po si të bëj këtë, ja, seriozisht. Po se më kërkuan reagimin tënd për flokët, jemi kurioz. E, për sa i përket videos të më përparshme, ju kërkoj ndjesë tanëve se për me pa ndryshimin e flokëve tek bashkëshortet ose të dashurat tuaja, mjafton shikoni faturën dhe e kuptoni direkt që ndryshimin, vetëm kështu e kuptoni ndaj ndryshimin. Shih faturën edhe e kupton që ka bërë ndryshim ajo.